ideja ku jemi në Valdano ashtu uqinit. Këtë dajë të rënguj. Jo, se kam dajë, në shkupi kam dajë. Në shkupi. Si që dhe pa të mlonë që zdo t'i bëjmë takimi e të Kosovë. Dhe ja ku jemi takimi 6, e 6 takime. Sa kemi 6 takime pa asë një debat. Gjo që shumë e një. Të mori mami për mu, këto 3 ditë. Po. Kides. Po? Normal që po, se jena mësu më me të bashkë, edhe normal që më ka normalë së më rrike vetëm vëqë. Edhe mu mori mami, më bires që atë ditë që i ka për Shqipëri do shumë ashtë prapë, direkt për Kosovë, pa. Me bon mirë edhe neherë. Shkëpudhemi pak. Po thuti më bon mirë, po kur shko në atje, dhe u mori mami me njërë atë i për Kosovë. Po mu mori mami, që të bëjë? Sepsa pa me bugurës. Mire gjithë kohë që kemi ardhë ka qenë lulishtja. E qeni njëhe për lulishtja, për lulishtën. Për ullinjë, që ta është lulishtja, ati për lulishtër. Ajde uvrim e këto. Këtë e se po mërzosh. Një për se së rësën. Ajde se. Opa. Do u lështu afër, se është sot. Dhe kështu. Ne patëm lënë të gjërëm dhe takime, fakt në ullqinë. Po edhe një takim nuk është gjeru për shkak. Ma gjithë është vetëm fa jotë. Se dhe Gregu ka fajnë e vetë, po kërinjë zhut flasë farë, se nuk mërë më atë personë. Bolë jam mundu me ndimu në ashtu. Por nuk dhëmë, njëri që zhëmë vetë në vetë, s'pun të duhe, unë. Po të është i po më thot i ki faj që s'ka nërë thata të dyja, po kuptonë. Në s'kon faj më njëri, sa me fol keq edhe me fol sa ne pa lidhje për shembull për mu, normal që unë s'du me pas Grekun kerr, po kupton. Thash ai nëse ka dash çat shumë me çef me bë takimin këtu, e kish marr krin edhe kisha ard. Gjithë çysha po din veç me po. Po ka nuk ti se po ka gjet arsye veç s'm kanë marr ata. Tu arse tu edhe te Valani s'm ka marr Elhami Altani. Thash unë sikun pa ndër çka kanë marr ata. Ose të paktën të kishin ardhur deri në Prizren, na ishin anale dhe kishin marr se me çatru ku kanë ardhur. Po tash do të s'kam pas mundsi të marr, do nuk do të flas fare për krin, do thash për krin. Do një aty më. Pa njëri thot, mora njëri thot, mora trenë. Në ora 3 na kanë diku. Se e ke parësh. Mirituar. Ose edhe kështu të nisi shprehje që ku futën femrat mes. Prishet dhe shoqëria prishet gjithë, unë nuk do të prish shoqëri me Grekun, e kupton për këtë. Për këtë debate dvogda. Sa ti e edhe me drejt që unë i patrathon fjallin faqit të dame, sa nuk e mora. Normal që ta shka dhe e pjesë në fajt vetë, si din dhe i ca, disa gabimin që ka bot vetët. Po pra besoj që... Pa ja dhe s'pe pranon gabimin, se po të lëmë e kërrejt, unë s'ka marrë si e më rajt. Të pak të në të kishtë të në falë... Unë mora në telefonë dhe i thash me fërte, nëse dhe ishe vetëm, thash dhe t'kisha marrë. Thash, po ja që nuk je vetëm, s'm Tash unë nuk të kom thanë me prishë që një nasë më ta asë në kërkohë më burë, veç tjeshtë, kur je me mu, zdo më ka nëse e s'kur kusht tjetër, du veç me ka në une bashkë me ty. Ti kur si je me mu, ti del me Greku, në del me ato, del me ta më kam dush. E kemi diskutu në studio, ka kam shok tjetër këtu, në kam veç Grekun. Po ti me krejt fol, me krejt e kemi, nëse ti që e zonë mre njonin aty. Me ka rrimë shumë, pa thëmë, se gjithë janë largë. Veç Grekun, pra kam afron të shumë, të rrimë me Grekun. A një rrej mërë nësë të këmë thanë mësë rrej, veç kalëzot pak të në ku përshkon kur për delë. Po të kam kalëzu me se ke bo legendë të punën e... Se ti thunë du me ne dveç me ty për privet, se nuk kemi veç në dy të shizë, do kemi dhe shokë dhe shokë, gjithë mund të rrimi se ka të rrorë, këshu taj drim këtu të shizë dhe... A një hajt, rrej me shekë, të rrej që shturë. Po nuk është normal dhe kjo, këtanë gjithë. Që si edhe e këtu sigur... Se po Po më ftof edhe më, kupton, ja, me Grekun më ftof, për shkakun tashin nuk është ato një ndotrim me 24 orë bashkë, kupton se ti. Kur kush nuk ka të ta dhën obligim me 24 orë. Por derisa vjen marr të shtëpia jeme ti mu, ti e ke me detyrë me ndajt me mua, jo me mlan vetëm atë ditë. E kur visha vetëm, për shembull ti s'ke pas detyrë se s'ke ndajt me mua. Ke shku ku ke dash, dhe shtash kur djerë me marrë dherë të dera shpis, normal që duhet me ndajt me mua. Jo më mblan vetëm. Nuk është tash unë du me dalë me pikë kafe me Grekun, po për shembull do të kam një takim punë, diçka se tash unë jam mashkull, jam gjallë, kupton. Mos ja bën se tash nori me këto takim punë biznesi tha del aty në kafe lokal. Ku po del më biznesi aty? Po si s'dal me çdo dal me ka një Kur dorë me dalë për biznes, njeri të thirë ose kilon të akim u të akumata, ose nuk del bingo për prej qjeli ty me tha, hajte po bëjna biznes që aty për që aty, se... Ja, kush është gjelozin këtë mes?
ti. Po jeti pra e kupton. Jo valla s'jam miq. Se edhe më thon që unë guxoj me dal. Kush ka ndal? Më thoi ti mua një rast që ti më thon Alton të dalë, unë kam thon ti jo. Hë? Vetë një rast. Vetë një rast kur kum dalm prej rantave çashqi, atë e ke vdek jon me shku aty. Atë kam ndalu, a ke qen? Unë jam kanë me vllasnit e mi. Po mirë, pa më studi, ti nuk vlen, nuk kam thon nuk mbaj mend kesh thon një herë do dalë, atë kam thon unë jo. Nuk ka ndodhur asgjë. Asi më respekto më zgjidh. Po ja pra ku jemi, situata sot. Ja pra ku jemi, çysh ja pra. Unë bëna debat me Grekun telefon, vetëm për këtë arsye. Se i thash do të marr, nuk e morr. Po s'e marr ndonjëherë Greku ty për shkakun me të pyet çysh ja i mirë vesh kur ka marr ti ose më shkoj diku të marr telefon. Po nuk është kështu tash se edhe flasim edhe si ja i mirë. Po derisa e kanë me mos të kombat u fol. Edhe që ka fajmër burrun, se sa kërë jam, as nuk jam unë shofer, apo këtër? Ata kur nuk është kërë jatë, pëse thu nuk duke të nuk duke të... Ti jeton në Shqipni, nëse ti ishe kanë këtu, unë e kisha ardhë vetëm prej Kosovës, unë kisha ardhë gjithë shysha, për di me pa takime. Edhe ta nëse dojnë me ardhë në bavin vetë, mëra? Po normal më që nuk është... Po Greku ka dashur shumë me nejtë, më ne kupton, jo me bo takime, se Greku nuk se kanë interes më të të krija, po. Ti jeti shumë mirë, dhe Ure mirë dhe qëmë prapë, unë prapë... Nashta ka thonë ma i gare, nashta se ka thonë ma i gare, më së di. Unë prapë mirë dhe qëmë i Greku, unë përësi që nështë edhe nështë të s'flasim, përse di dhe që qëmë e një ka, jo këtëm. Po e shofë... Me shoje mirë, jo s'ka të qëqënija, i shala shumë. Jo, po me shëqënija, unë prishë është një mu, jo t'i pas një. Se shëqënija ka vejnë në vetë, të dashura ka vejnë në vetë, se cili ka vejnë në vetë, këtëm. Në rregull, ty del me shokët e tu, unë dal me shoqët e mia. E kush ka thonë ty më zdi me shoqit tu? Kur jena në Prishtin, ti del ku dush, unë dal ku du dhe hiq zdu me ta një zoni me më thonë ku përshko nëse ku je ose me më thjo në telefon. Shaq. Jo në telefon dhe të flasim në një tjetërin. Me pyqë që ku je, po jo me thonë pse dole, pse është që zunë, s'kam përgjë një herë. Ta këshirin, po. Vesh po jam kurështare me ditë kur dalër me shoqit. E zemre ime. E pse po del pa më? Ti e pas kënaj të dalë me kinje me selë me zdi. Shoqit. Jo, për zotin... Kur ke dalë? Me krinat... Po kur isha unë Shqipriti, Varavingu ishte lartë të poshtë. Me krinat dhe me stelan kum dalë, veç kur e ka pas stela dit lindja, kum shko dhe krija kur e ba dit lindja një rakan në atë trija, dhe më thonë edhe do vajzë atira aty këna me të bashkë. Krija kur e pa dit lindja, pa ishe me për dit lindja të krisë atyre? Po, mas rrës dhe më dhe do më thonë një rakan me piti shka në lokal. A të përqenë më qini? Mas në hajgjë bre. Se më putë fare, sot. Qëta është të më thonë, apë më putë mua shokët? Po që, je shumë e qudiqme, mua shokët, për pëse? Ti ishte që dhe ishte një shokët, edhe mund gjelëzoj, për të që të rrisë gjelëzosh për shokët, nëse kuptoj. Hajt, hajt, se njëri ma gjelosë, të ti s'kom pa një të në tani. Ure, pëse... Të derë gjelozia me kohën, se qëta është të mund është të mushit shumë djali mirë, nështë Ma njërë asë ku gjërëzoj. Ej, kuku. E shef kur s'ke përgjigje dhe të... Jo, valla kom për s'po të më. Jo, duhet flasës që... Në s'tom në fol. Po pëse s'do në fol? Hajtë mo, po... Kur do... Tu kam bëjnë plan, fakt se di që si kam majtë një dy, po... Më shumë s'ke dashtë si po punë në Brezovicës, po të këtë dhe dha themun. Mendoj takimin e fundit. Ne do të bëjmë Turqi, të fundit farë kërë darë një emisionit. Ka që se disa janë se gjashtë i kemi bëjtë një të shqipër. Mendoj që abash, do të me lënë studion. E bëjmë bye bye. Pi bjerë Milano dhe shokët. E ka zonë me raku me shokët e mi vëlemë e ti të shqizë. Ta është bëllë probleme më kapë me punë në shokër të shqizë. Nuk punë t'i fusë gjëtë në gjithë do vendë, se me qatë do rritë, 24 orë. Unë vitë marë në pojë, njëse këtë orë duhet me nejtë dorë për dorë. Po kushtë ta marë e mëndajtë 24 orë, jo s'tash. Nuk thash mëndajtë 24 orë. Edhe nuk të këmë thonë pëse ke dalë me Greku, nëse ke shku më ato, nuk të këmë thonë kur. Jo, vesh me thonë që nëse kush pa erdi filani, unë zvi, pa erdi një zvi. Që po frynë shumë merë të shi dhe përna jem durë që më smera erët. Hiq mi durët. Me shaka me. Me tha naj, svi, me tha naj, svi. Po svi, marë burë, se ka fërë fjallë pali dhe që se duroj. Qa kemë që vërdet? Po ti e di shumë mirë se të këmë kalë, që më së më bënë këtu, që ta është kështë potencial. A i se pranon, që të bënë? Anë japi beson atë jam më. Të dyve.
A një hajtun këti. Oje, në hajtë këto më. Oel. Po jo mërë përse e të më bërë nërvus të dyve, thot, kurse si adi mendojnë aty të të dyve. Ndaj e mendojnë, ka shati o shati. Ta shi pëse duhet me marrë gjonet ka qërëzisht. A, me shaka. Po për zotë me shaka, thash, se di që duhet mërzgjisi. Se, më kalëson njerë që të kumë rajtë për nëjë sen, haj. Jo, s'ka rajtë. Po mërë mërë se nuk është diçka që madhe, të shi sigur. Sa mos me fol më apo diçka? Jo, unë në kubana të madhe se nuk i thash kur gjallë, thjesht prap i kum fol, prap e kum respektu. Greku kurar të mpa mu me surat, të mpa me ftyrë të usja kum vra nërën ose i kum ba diçka. Me për të shi dhe sa të vazhdoj mua beti i Greku, të thash pra, atë deshe t'u largohi, u largohi, të shi, pak i mos ndodhi dhe me nej shok tjetër, se përrim dhe pa shok të shi. Sa të kum thamë për t'i gatitë? Nuk e thamë, po thamë mos ndodhi me një person tjetër ndoshtë. Me një shok tjetër, që do thush, mos rrime këta, mos ma dhe. Valla, rrime ka dushë sa të mani hiq. E vërte? Për zote. A me ty? Me ka dushë, rrë. Unë është vendin e kam komunajt, rrjel e vetëm, shkomunajt vetëm, se ako se kam problem. A me ty, e bërë me nejt? Jo, së bërë me nejt. Pse? Që është dhëtë? Si e normali. Dohet me t'larë nështë apo t'marë mali pak. Se sa ma mirë mu s'jallë me ty, ty dërrani, dërrani. Ja gabim e ke për zotë. Jo, se kom gabim. Ne se lema në betën për gjysë. Qa me ndonë për medalë nga emisioni? Për medalë nga emisioni? Po e kena thonë edhe ma herët që medalë është ma mirë, po... Po e mi pra edhe sa afërsisht, e këptojnë, unë i digje është më mirë, po... Se do filloj, nga digim studi do filloj debati me Grekun prap, do filloj me atë tjetërën. A kuptonë edhe një do shpifi, një do sajoj, nuk po flasë për Grekun shumë, do shpifi, do sajoj, po flasë në përgjithësisht do flasë në atë studio. Që që se di dhe shi. Po të fërën që atënë se, unë kërë di që shi e ti, unë e si besaj kërpoj. E si jam? E di që shi e, pra që shilësh me mu, që shi e me mu, që a banë, ku shkonë. Që zbën gjeste pa lidhje. Pa taj kur zbën gjeste pa lidhje, pëse vesë gjelozonë, se këta s'kuptaj ti edhe e dinë si jam. Po nuk thash e kom gjelozonë më njeri, unë thash veç, thash e po dalë me pinë një kafe dhe unë alë që 3-4 orë. Po mirë pra nga kafja. Nga kafja, po të pak të njeri thotë mërë burë për shkoj që tu prej kafës. A rove telefonë në shpiku me thona, me të marrë. Qëtu e ke pas kafën, 2 minuta ato, më thonë s'ka gjithë kur gjohë, më ardhë, më thonë edhe me ecë. Po i pa kë njofën në Prishtinë, nga ato i këmë fëshosofë, marë Grekun, dalë pi kafën në Grekun. A ditë heran e partë, të më thonë, ta ku mba blokë, kur ta bëna blokë, që i nikon kafe, të hëngër bukë, edhe që thaje, aty e gjithë e një arsujet mirë, të pakëtën se thajmë ke bë blokë, s'kom pas kom e këtira, pëjtë. Ma e që blokun, pa? E që të është s'kom blokë, shtur që ke mëjtë. Po, të ashtë që s'më ke harove telefonin në shpi, të se dali të shpje, më pam pam tirë, ose në kështë dali në një. Pse duhet me të ardhë, me të lajnë mujtë, që përshë të marrë i shokë, për shërë syhë. Të ashtë ti që është në 2-3 mas ditë, zunë që më herë, të duhet me nejtë, të kohë kravatë, që më të... Kur jam qëmë 2-3 mas ditë, ose ma i këtruni, si ti, si ati në studio, ma i këtruni. Unë për flasë për vete, nuk më interesën... Unë e qdo ditë jam qëmë herët, mërë burë me ty, këna shku në Prizrenë, këna shku që të kumë të ranë, të ranë dhejtë, që apja futë palitje? Me zorë me e qëmë edhe të... A, po, po, me zorë... A, që e vetë? Me zorë ti që ju. Po me të vëndetje? Ani më hiu. Ku ke unë azëm? Me vlakë në shpi. Si në shpi? E ku marru pra. Për edhe lullet edhe deshja rove në shpi. Të që si është problemi se... Lullet i ku marru në shpi. Se mirë të dhe valoni, dhe të unë azëm një duhe heqë, të duhe bënë shumë herë. Po mra e madhe dhe kur i nga mula e ka dhe harrova, kur arde me marti, dolla për të gutë dhe... Êshtë diqa që mund të harrova? Jo, nuk është, po ti hajde ma shpejt, hajde ma shpejt. Unë të kam prit 2 orë para shpisa, hajde ma shpejt. Ani thot 2 orë, mështë janë fërë për shtriva, të karikën në frejt e gjumë, dhe sa të vishë ti, që të kam lajmëru që ndurës që përvi. Kam ke lajmëru, po... Doli i vlaja me të prit, aj, kur artë më thonë, aj e tu arseve artë e lëtoni, me doli me një mas pasë me këta. Ti më pëthoh këtu ma ba një stari mu 2 orë të kumë prit, ani prit mëra. A më stira me zorë më ardhë. Ja me zorë së më stira, ma. Dhe jim dole sot.
Që me ba ndurës? Ndurin flakë. Sa dhe? Kur pa i ke? Ja, ta krymë gjerimin. Dhe ja therim për borës. Therim. E kështu mua beti. Ta shi... Nëse e më fërta nuk kam pyta se e rënë ty. Se për dhe këthej prapë këtë mua betin e. Kur më ndonë që mund dalim? Ne kemë ndu njerë për shumë e vetën, me thamë që... Okej, të që është momentin. Por që tash si pas më ndjo s'teme, unë e muj me dalë dhe që tash me njërë, se kom problem, po... Po dijnë që delë, se... Do të mi ditë pasuja ta, për di. Si pasaj? Si jam edhe ma larkë, ta një jam edhe ma larkë. Pasaj, që pasaj është? Po ti për shumë dhe ma larkë, ku ma larkë. Ti që tash për shumë dhe 2 ditë ke atje, unë e 2 ditë në poj dhe në kara madhe s'kena mujtë me najtë, e me najtë ma shumë. Po sëri ma shumë, se vion. Po nuk vion që shke atë që tash për shumë. Do bëjmë gjerë me farkë. Së më nuk. A dhe, se dam për gjusë. Më fërta nga bja mali, po të shi, se di të shi, sigur për rrimë. Ka të shi, se ne kemi vendosë të me marrë një banesë, që nuk pësit dhe nuk problem për punë. A në te, e të shërim një gjithë. Se të kujtaj prapë më abedin e mamit, va. Da e mamit e që nuk ka që a thotë më jo. Se di e vetë me dorë tuet në zori, me dorë dhe vetat në zori, aty dhe dhe në Amerikosët e ikë. A me... A u këna a që ti. Po. Urujem pak të të vargët është. Në që jemi dhe break the tart. Në shumë të do kutoj mo, po të them dhe herë. Nuk po lujka kjo. Ska gjohë, se në pjesë të majë. Punën e unazës, së nuk du më të shofë që se ke ngisht. Në kërë? A një mërbur ka dalë se arru, pa që me botash. Se shumë për arru. A putur ma marrë shpirtin hajtë marrë. Një shpirtin s'ta marrë, po të dhjetë të dërzohemi në. Ajde, e të pak të... Që pas ka ujë, jo? Po, ka më shtë në shtë ka ujë. Dhe kështu, unë me ndojtë bosh gati, vash a vash, për me lonë klemi me sonë. Ka dalë, ka dalë? Jo, ka dalë, ka dalë, se u bom 4 mujë, ka dalë, ka dalë. Po ti po thua vash a vash, më bom 4, ka dalë, e një ajta është, po vishë të ke Kosovarë.